frekuencën 105.2 FM për rrafshin e Rrugaxhinit, si dhe në frekuencën 107.4 FM për rrafshin e Kosovës. Po ashtu edhe në faqen tonë në internet www.radiomariakosove.org. Radio Maria Kosovë, një zë krishter në shtëpinë tënde. Liturgjia e orëve. Mirëmëngjesi të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës dhe qoftë lavdëruar Jezu Krishti. Ju ftojmë në këto momente që të lutim së bashku lutje në mëngjesit. Sot është e mërkura gjatë të ditëshit të Pashkëve. O hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e Birit të Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Si ari agimi i dritës, qielli nga lavdet jehon, bota prej shendit galdon, feri ulërin nga gramat. Kur mbreti shumë i forti, i shemb fuqit vdekjes, nën këmbë ndrydhi tartarin, të mjerëve u zgjidhi prangat. Ai që me rast të mbyllur repsisht ruhet nga ushtari, nga nyes me zulm fisnike, ngrihet fitues nga varri. Tashmë u çlirua feri, prej dhembje shërënkimesh, sepse u ngjall Zoti ynë, plot shkëlqim thërret engjëlli. Për herë ti rrofsh ndërmendje, o Krisht gëzimi i Pashkëve, dhe me hir të rilindur në triumfin tënd bashkona. Jezus ty të qof lavdia, që shndrit me mendje të vdekjes, bashk me atin e me shpirtin, ndër gjithë shekujt burim jete. Amen. Antifona e parë. Krishti i ringjallur e shëndriti popullin e vet, të shëlbuar me gjakun e tij. Aleluja. Psalmi 63, rreshta 2 deri 9. Shpirti i etshëm për hyin. Kisha ka etje për shëlbuesin e vet, me dëshirë që të shuaj etje në burimin e ujit të gjallë që rrjedh për jetën e pasosur. O hyj, hyj i mjeti, qysh në agim të kërkoj, ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishi im si toka shkret e thatë e pa ujë. Kështu erdha në shetrorën tënde për ta parë fuqinë tënde e lavdinë tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të lavdërojnë. Kështu do të bekoj në jetën time. Në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia. Do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të areshme do të lavdëroj goja ime. Ty do të kujtoj edhe në shtratin tim, në përkim natën do të mendoj për ty, sepse ti e bër ndihma ime, prandaj do të brohoras në hijen e krave të tu. Shpirti im u mbështet në ty, e djathta jote më merr përdore. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Krishti i ringjallur e shëndriti popullin e vet, të shëlbuar me gjakun e tij. Aleluja. Antifona 2. Shëlbuesi ynë u ngjall së vdekuri. Ti këndojmë himnë e lavdi Zotit hyjë ton. Aleluja. Kënga Danielit profet, kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin. Bekojni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojni engjëjt e Zotit Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujëra që jeni përmbi qiell, bekojni Zotin. Të gjitha ju o fuqi, bekojeni Zotin. Diellë hënë, bekojni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin.
Të gjitha shirat e vesa bekojni Zotin. Të gjitha ju o erëra bekojeni Zotin. Zjarë nxehtësi bekojni Zotin. Acar e vap bekojeni Zotin. Vejs e brym bekojni Zotin. Akull e cegëm bekojeni Zotin. Breshra bora bekojni Zotin. Net e dit bekojeni Zotin. Drit e errësir bekojni Zotin. Vetëtima e re bekojeni Zotin. Toka e bekovët Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësit e tokës. Dejt e lumejn bekojni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindesh e gjithë shka lëviz në ujra bekojni Zotin. Të gjithë shpendët e qiellit bekojeni Zotin. Kafshë të egra shtëpiake bekojni Zotin. Bijtë e njeriut bekojeni Zotin. Bekojo Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinj të Zotit bekojni Zotin. Shërbëtorët e Zotit bekojeni Zotin. Shpirtra frymtë të drejtëve bekojni Zotin. Shenjtër e të përvujt në zemër bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael bekojni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë atin e birin e shpirtit shenjtë. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar jeti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Shërbuesi ynë unë gjallë së vdekuri, ti këndojmë himne lavdi Zotit, hyji ton. Aleluja. Antifona 3. Aleluja, Zoti unë ringjall, sikur se pa të thënë, aleluja. Psalmi 149, festa miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re, këndoni lavdi në mbledhjen e shejtërve, leti gëzohet Izraeli i krijuesit të vet, bijtë e Sionit i brohorasin mbretit të vet. Leta lavdërojnë emrin e tij në valle, leti bie në nder të tij tupanit e citarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brohorasin nga shtrojat e veta, e paqin lavdinë e Zotit në gojë, e shpatën dy teshë në dorë. Për të marrë shpagim mbi pagan, për t'u dhënë popujve ndëshkim, për t'i lidhur mbretrit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhir të hekurt. Për ta zbatuar mbi ta dënimin ka herë të shkruar. Ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, Si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja, Zoti u ringjall, sikur se pa thënë. Aleluja. Leximi i shkurtër marrë nga letra drejtuar Romakëve kapitulli 6 rreshta 8 deri 11. Në qoftë se vdiqëm bashkë me Krishtin, besojmë se edhe do t'jetojmë bashkë me të, mbasi e dim se Krishti ngjallur nga të vdekurit nuk vdes më. Vdekja nuk ka më pushtet mbi të. Vdekja atij që vdekje një herë për gjithmonë për mëkatin, kurse jeta atij është jetë për hyin. Po kështu edhe ju, mbani veten se jeni të vdekur për nga mëkati e të gjallë për hyin në Jezu Krishtin. Kjo është dita që bëri Zoti. Aleluja. Të gëzohemi dhe të galdojmë. Aleluja. Kënga ungjillore e Benediktus. Antifona. Që nga Mojsiu e të gjithë profetët, Jezusi u shtjelloi krejt çka flitet në shkrimin shenjtë për të. Aleluja. Kënga Zakari sipas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyj i Izraelit. Që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai ngriti shpëtimtarin ton, Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. sikur se premtoi ka herë, Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. se do të na shpëtoi prej armiqve tan.
dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tanë, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirë në Abrahamit, ati ton, se do të na bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shetëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë, e ti o djalosh do të quhesh profet i të Tejet Lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ja përgatitur rrugët, për ta vënë në dijeni popullin e tij, se hyi do ta shëlboj duke ja falur mëkatet e tia, në saje të zemrës së dashur të hyjton, që do të na dërgoj në pasi prej qiellit diellin, për të shëndëritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes, Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Që nga Mojsiu e të gjithë profetët, Jezusi u shtjelloi krejt çka flitet në shkrimin shenjtë për të. Aleluja. Lutjet e besimtarve. Jezu Krishti u dërzua për shkak të fajeve tona dhe u ngjall për të na arsyetuar. Ati shpëtimtari ton, ti brohorasi me lutje. O Zot, na shpëto me fitoren tënde. O Krisht shpëtimtar, ti na gëzove me fitoren tënde mbi vdekjen, na lartësove me ngjalljen tënde dhe na mbushe me dhuratat e tua. Nxiti zemrat tona dhe shenjtroje këtë ditë me dhuratën e shpirtit shenjtë. O Zot, na shpëto me fitoren tënde. Ty engjëjt të lavdërojnë në qiell, ndërsa në tokë njerëzit të përkulen. Edhe ne në këtë kohë të pashkëve të lutemi që ta pranosh adhurimin tonë në shpirt dhe në të vërtetë. O Zot, na shpëto me fitoren tënde. O Zot Jezu Krisht, na shpëto dhe na e trego mëshirën tënde në popullin tënd i cili e pret ngjalljen tënde. Ki mëshirë dhe na ruaj sot nga çdo e keqe. O Zot, na shpëto me fitoren tënde. Mbret i lavdis. Jeta jon kur të lajmërohesh prap, bëj që atëherë dhe ne të lajmërohemi së bashku me ty në lavdi. O Zot, na shpëto me fitoren tënde. Atyn që je në qiell, u shenjtrofte emri yt. Art mbretëria jote u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hy i gjithë pushtetshëm, ti bën që vit për vit ta kremtojmë ngjalljen e Krishtit. Bëj që me anën e këtyre festave të përkohshme, t'ja arrijmë gëzimeve që s'kan barim. Në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Zoti na bekoft, na ruajt prej çdo së keqe dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.